Qingujt e paralajmëruan se erdhi qasti i shumë pritur. Artisti i famshëm kosovar Shkëlzen Doli është gati që të nisë koncertin e tij në qendrën kulturore të Klan Kosovës. Por para se të vazhdoj, i lë vendin drejtorit të përgjithshëm të Klan Kosovës, Baton Haxhiut, që t'i drejtohet publikut në sallën e mbushur. Kjo natë është ftesë e hapur për gjithë ata që e duan artin dhe kulturën. Jeni të mirë se ardhur, ky vend është për ju. E Haxhiu nga këtu e ftoi një musafir të veçantë. Rama tha se u mahnit nga qendra kulturore. Është e sigurt që do t'ju marrin mësysh nëse nuk do vini një hudhër dhe për më tepër këtu ka gjithçka, ka tulla, ka bar, ka thupra. Kështu që hudhra shkon më së miri arkitekt. Komplimenta për punën me shumë shije, dhe më pas Rama u largua për t'i lënë vendin violinistit të famshëm. Të gjithë po e shijonin interpretimin e Dolit, e as duar trokitjet nuk mungonin pas çdo këngë. Këtu interpretuan edhe disa këngë. Por interpretimi i Bareshës në violin, e ngjitja në sken e Bilbilit në Xhmije Pagarusha, ngriti në këmbë të gjithë të pranishmit. Koncerti Dolit me shok zgjati më shumë se 2 orë.